Nga një shkurti 2020-s, Kosova dhe Britania e Madhe kanë një të përbashkët. Kjo e fundit ju bashkua grupit të shteteve që nuk janë pjesë e bashkimit evropian, pasi që edhe zyrtarisht përmbylli procesin e largimit nga ky union. Largimi njërit prej vendeve që edhe nisi krijimin e këti etniteti geopolitik, më së shumti po pritet jashtë sherrin ekonomia e BE-s. Ata 50 milion banor kanë qenë konsumator të produkteve të pjesës tjetër të BE-s. Gjithashtu, Britania ka prodhu, ka një ekonomi të fuqishme e cila ka kontribu në ekonominë evropiane. Si pas njohësit e integrimeve evropiane, Besnik Vasoli, ky veprim mund të çojë edhe në shpërbërjen e plot të unionit të cilin tashmë e përbëjnë 27 shtete. Shtetet të cilat kanë apetit për të largu nga BE-ja, nëse shohin që Britanisë madhe po ju ecë mirë në mënyrë vetanake, atër tendencat që dhe ata të shkëputën do t'jenë më të maja. Që kjo të mos ndodh, profesori të drejtës ndërkombëtare Emro Shojkani thotë se BE duhet të ndërmarrë disa veprime. Bëhet më funksional, bëhet më demokratik, bëhet më i përgjithshëm ndaj jo vetëm shteteve anëtare veç, por edhe vetë qytetarëve të Bashkimit Evropian. Punë tjetër e mbetur në gjysmë sipas tij është edhe sqarimi i procesit të antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë edhe Kosova. Nuk është se duhet e qartë se çfarë çështje do të kenë këto vende, cila është perspektiva këtyre vendeve. Britania e Madhe nisi procesin e largimit nga BE në mars të vitit 2017.